Atyre që kam thonë që ti nuk mund është me jetë spora pa muhe. E a qeni se lomë dhe i thëmë që unë ta shumë mësoha dhe me valzu. Unë e kisha thonë që zërë dhe për me anam në temë ka fshu e guen. Traktori gjithmonë është naiv, po traktorin vetë gjithmonë i poshtër. Neve gjithmonë na kanë thonë jena një popull shumë human, po tek disa janë dole dhe shejtanë. Përshëndetje. Përshëndetje. Merita. Nga kemi Merita? Këtë jam nga Poshtëria, dhe më thonë qyteti i Kosovës, mirë po jetoj në Perëndim, në shtetin Norvegjez. Perëndim? Shtetin Norvegjez. Norvegjez, po. Sa vite kish kuatje? Kam tash 32 vite. 32 vite kish kuatje? Po. Pas kish kuatje më duke të moshën më këtë. Shumë ere, po. Sa e morën duke të vetit? Po, më ndua për një jetë më të mirë. A e gjithë jetën më të mirë atje? Sigurisht që e gjitha, po normal, është mungese vendit tam, edhe kështu që vi me plët dëshirën vendindjen tam, jam mirë, jam e lumtur, edhe i kam gjitha. I këtë gjitha. I falenderoj nga Zotit, ati i kofsh mi falë, edhe kështu që nuk kam ankesë. Ju jetoni vetë atje? Po, po, vetë. Sa është kjo rëndë kërë jetoni vetë? Po tash nështë edhe jeta ma ka imponu që ashtë të, larkë familjes, edhe nuk e një mungesën edhe pse jam vetëm, jam shumë rahat. Pëlqen vetë mija? Jo që më pëlqen vetë mija, sepse jam vetë njëri pozitiv dhe du shëqërinë dhe du familjen i du gjitha, i kam gjitha në rëtinën të amë, mirë po jetoj vetëm. Që ka të bënë pozitiv të, që ka që person që i pozitiv të? Pozitivitetin, ndoshta nuk e di, ma kam bu dhe këtë pytje shumë, rreti shëqërur dhe familjar. Mundohë në atë jam gjithmonë pozitive dhe kështu kam lindë dhe kështu du me mbetë. Gjithmonë reflektan në busheshja të konë. Busheshja. Sa ka njëtë pozitiv në rrethin? Ti, dhe me thonë, të rrethojnë? Më rrethojnë gjithmonë shëqëria pozitive. Deri me tash nuk kam pas probleme nga tresa me asë një, edhe kështu që me ndoj me reflektu pozitivitetit gjithmonë. Edhe shpërndoj në atë mundësin tamë, gjithmonë e shpërndoj atë energjin pozitive. Që ka të bënë ty kjo energji pozitive që me shpërndoj të njerët? Po, mu më bënë ma shumë për shtypje edhe kam kurajnë edhe gjeja të forcen kur dikon e sha, pak si të mërzitën, apo me vujtja diçka, pra ja e gjej forcen tek vetja dhe më ndonë gjithmonë me dhënat maksimumin që dikon me bombe në busqeshje, edhe njëhë nga krenorë dhe njëhë nga e lumëtër, që e ka matë forcë. A për në të gonë, si është personi ideal një mashkull për juve, për jetën, për patë e pak, si është një, me tha, një person? Për një person që me konë të kjeta jam e privatën, në nuk me ndoj që tjetë një pasonek, apo një njëri famë shumë, me ndoj me konë vetëm besnek, e sinqertë, i drejtë, këto. Këto me ndaj, një njeri duhet mi pas këto. Sa po mund është me takua si njerës? A është dhe letë? Ta thëmë drejtë, ta nëmë vjen keqë, dhe pse jam për momentin tash këto në vendindjen për shemë, onë nuk e di, nështë ta nuk jo që i tërhjek në dëmë hëmë, po pesha se ta thëmë një fjalli popullë, që thëmë shumicës nuk i prejnë sa kica më një venë. Kja. Nuk e di, nështë edhe ka, dhe mendoj se ka njerëz të mirë, nuk tham që ka njerëz veç negativa, po e kanë rrethu, dhe me thonë atë njeri unë e mirë, e kanë rrethu ata e energjia negative, edhe kështë që duhet të hulumtojmë pak, dhe sa të bim të e personi e duhar. Dhe me thonë, qenë ke rreth hulumtimit? Ashtë. A po më tërkon drejt, ashtë pa mirë single, më konë? Qa me thonë, për dere sa onë një person nuk është korekt të kë identiteti jetë, të më më prani teje, ma mirë me mdoj që tjetë, edhe pse nuk e di që gjithmonë jetë atë duhet me pos partnerin e vetë, të më më personi, po nga njëherë thonë po, nga njëherë thonë jo se jetë a është e shkurëtër dhe kështë që duhet kemi personin, ta kemi personin e duhet bërë për vetës. A e ka një zgonu njëherë pa një personit? Që të të ka bo, mu një keq. Edhe pse më shgëny, te ke fundit të mu se më ka lëndu gjo, unë jam keqi jam dhe kështë të kome me gjithë mom. Të më thënë, lëndimet si kimon ka zemrë? Ja, asë njerë, heq. Për kundra zi, bashkë personi që më ka lëndu, mu e vetëm ka dhonë kuraje që të heqi më tutje para dhe diri tash s'kam pas një stop kur gjo. E kështë që persona që në lëndujnë, unë e thamë. Që e kështë të thamë?
Unë e kisha thonë që zërët e për mena në temë ka fshu e guën. Kjo është. Edhe atyre që kanë thonë që ti nuk mund është me jetë spora pa muë. E a që një selom dhe i thonë që unë e ta shumë mësova dhe me valzu. Je pësu dhe me valzu? Normal, se më thënë, personë që më ka shgëni për shamu, më ka thonë që ti nuk mund është me hecë, por atë dhëtë pa mu. E atër e thonë që unë e mësova dhe me valzu. A ke pësu për gabime, njërëtve? Shumë. Që ke pësu? Shumë, gjithë shka ka mësu. Gjithë shka ka mësu dhe kjo është shumë një sukses për mua, se ndoshta dhe kisha mujtë me u taku me një person të gabushëm dhe kështu që gabimet mos me undoll, po si dhe që tjetë, duhet me pas shumë kujdesje, që mos të shkojmë prapë një drozë në kalbër për bje fjalla. Nëse dikush ka gabu, një këshilë, mos shkel dihe në drozë në kalbët. Sa i falin gabimet? Kjo, gabimet i fali, nuk thamë se si fali. Pse, gjithë njëri që është krijesë e natyrës gaban. Ama, tek personi që është i lindur tradhtor, nuk i falit gabimi dyherë, sepse ajo vazhdon gjithmonë me ato gabimet edhe përderisa ti e fal një herë 2-3, ajo vazhdon e kështu që thotë hajtë se prapë më fal. Edhe ajo që ka tradhtu, në thamë, nuk është mirë mi bo ato, po si do që tjetë, ajo është tradhtor gjithmonë. Përgjithsi, sa i zënë besë me i shkojmë? A i beson shumë? A dhe që shë e zovë besë, qatë i për qatë e, dhe kërë bëndi që ka biseda, tha mu, shumë mirë, që ashtë të qështu të dhe. Po, në nën tjetër, jëmë person që e zbuloj për 5 minuta. Që shë e zbuloj? Po, nuk është e shtirë, sadë. Se 2-3 morsh kërë që të atojnë njëtën fjollë, dhije që ata, si kërë diskutojnë me një trojës bashkë. E, njeri ju duhet me konë vetë vetja. Nuk duhet me qëndruhe me maskë para dikuj tjetër. Po, deshtis deshtit, ti duhesh me deshtë personin ashtë të qyshashtë. Kjo me ndaj. Edhe thamë që i trahtori gjithmonë është naiv, po trahtori mbetë gjithmonë i poshtër. Sa ke qenë trahtuar njëtë? Nuk më ka ndodhë, normal që gjithë kush trahtohet një herë, po trahtorit ose trahtorës nuk jepi shantë në dy herë kur më trahtohet. Një fjalli popullit të thetë, nëse një herë më këtë rathu, ta fali. Nuk ta bëj halal korë, ama, në dyten herë nëse në trahtan, atë herë më dhëtë në ta bu halal, pëse, dhe do më honë të qenë këmë i forcanë, më i menë që rasithojnë. Morë si në dytë njerit ma nuk ja jepë ti? Korë, një herë mundet në trahtu një person, herë në dytë s'ka shantë skurë në kurës. Sa i akë morë se? Jo mu ka bëmë pytje shumë edhe pse marë pjesë. Një radio, jo që jam dhe me honë diplomuar për një moderem, po e kam aftësin, aty edhe ku marë pjesë dhe marë. Kjo që thove ti për hakmarje, unë nga një herë thënë, jam shumë njeri tolerante, po kur mbush në i noti, tradhin nga një herë thënë, nësë me posë kurgjo, ati me umirë hakmë. Edhe me që ja bëjë thamë, na i këmë rritë thanjët që të bëjë një tatuashtë që të në të metët gjithmonë. Kja është. Një mesaj për fund, një këshilë për gjithë. Një mesaj për fund, pa marë parasysh për dy gjinit, femnore dhe mashkullore, një kësha bu apel gjithë populatës, si domës, kur vjen pytje populata shqiptare, se vetë jem shqiptare, një nga krenare, ju lutna, sa ma pak gënjeshtra, sa ma pak trahti, sa ma pak manipulime, sa ma pak dhuna. Jeta është e shkurtur këto vite që na kam betë jetë tjesim të lumëtur, mos të formojna, dhe më hëndë mërana vëzë vetës një energji negative, po të jemi pozitiv. One nuk e di neve gjithmonë na kanë thonë jena një popull shumë human, po tek disa janë dole dhe shajtan. Kja është. Kja është mesajë. O, kja është akrasi shumë që besit e mame ju. Faleminderit gjithashtë. Jurej që të mira, suksese në gjitha ato që ju përnoni. Shumë faleminderit edhe nga ona juve.